Aeroporti ndërkombëtar i Shkupit dhe aeroporti Shën Pali në Ohër prej sot sërish janë të hapura për fluturime të udhëtarëve. Pas mbylljes në mes të muajit mars, si pjesë e masave për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Sot në mëngjes aterimin e parë në aeroportin e Shkupit e pati aeroplani Turkish Airlines, i cili nga Stambolli në Shkup i solli 104 pasagjerët e parë. Mënjëherë pasti ateroi edhe aeroplani Pegasus Airlines, gjithashtu nga Stambolli, i cili në Shkup solli 125 pasagjer. Nga TAV Maqedoni thonë se pasagjerët e parë erdhen dhe u larguan nga aeroporti ndërkombëtar Shkup duke i ndjekur rregullat e reja të udhëtimit me qëllim të mbrojtjes nga COVID-19. Nga aeroporti i Shkupit informuan se sot prite 28 fluturime me 1700 pasagjer. Ndërkaq aeroporti i Shën Pali në Ohër fillon me fluturime pas dite ku kishte fluturime dhe aterime për dhe nga Zürihi dhe Milano. Qarter fluturimet e para në aeroportin e Ohrit do të realizohen më 5 korik, edhe atë nga dhe dere në Varshav, ndërsa më 25 korik nga dhe dere në Amsterdam. Në dy aeroportet zbatohet protokolli i sjell nga Komisioni për sëmundje infektuese. Në objekt hynë vetëm pasagjerët dhe ata duhet të arrijnë në aeroport 3 orë para fluturimit. Pasagjerët duhet të respektojnë parimet e distancës, mbajtjen e detyrueshme të maskës dhe dezinfektimin e duarve. Ndërkaq mes ditën e sotme, rojet kufitare greke e mbyllën përsëri vendkalimin toksor Evzoni. Nga vendkalimi kufitar Bogorodic kanë konfirmuar vendimin e kolegëve të tyre nga pala e kundërt dhe thanë vetëm se ky vendim do të zbatohet të paktën deri më 15 korik. Deri më tani nuk ka asnjë shpjegim tjetër nga pala greke, përveç se udhëtarët dhe turistët që mund të udhëtojnë në Greqi, nga sot këshillohen të përdorin vendkalimet kufitare përmes Bullgarisë për të hyrë në Greqi. Nuk ka pengesa për transportin tranzit të mallrave.